Në ditën e dytë të protestës janë disa 10 mbështetës të opozitës që vjojnë gujimi në çadrën ngritur përballë kryeministrisë. Nata kaloi e qetë, edhe për shkak se protesta sapo kishte nisur. Kryetari Basha qëndroi me protestuesit deri rreth orës 5 të mëngjesit për t'u kthyer në orën 10 të së dielës. Takoi protestuesit për t'u dhënë më shumë kurajo për vazhdimin e protestës deri në realizimin e kërkesës për qeveri teknike, e cila do të garantojë lirinë në zgjedhjet e 18 qershorit. Organizatorët e protestës ishin kujdesur që të mos ndjehej ftohtë i natës, shpërndaheshin edhe çaj apo kafe. Protestuesit kërkojnë largimin e Edi Ramës nga drejtimi i qeverisë, pasi si shton, varfëria ka arritur kulmin. Ne edhe nuk të domë, domë një Shqipëri demokratike, një Shqipëri pa banda, pa kriminela, pa varfëri. Jep dorëheqen edhe në. Kjo qeveri ka qërë të gjithën zero. Ne jemi të vendosur, mos shiko sepse ditët e para njërësit janë qikësit të Allah katur, por revolta sa do vide do ngrijet më shumë, kuptohet revolt populore, jo, dhe ne jemi të bindur që kauzës tonë do t'i qojmë deri në fund. Në çadër kanë kaluar natën edhe deputet. Për Luciano Boçin, ngritja e një qeverie teknike është e pa diskutueshme. Kërkesa ka qenë e qytetarëve, dhe përderisa ka buruar si kërkes nga qytetarët, janë ata që e demonstrojnë sot, me ardhin e tyre, me mbështetjen që na ofrojnë, me përkrajen, për të realizuar atë që është thelbi çdo demokracie, vota e lirë. Zoti Boçi, sa do të vazhdoj kjo protestë? Është thënë që ka nuk ka fund, po ndërkohë gjithçka ka një fund. E ka një fund sepse kjo duket nuk ka fund. Nuk ka fund në kuptimin që fundi i vetëm i saj është qeveria teknike. Në çadrën e protestës është vendosur një monitor i madh ku transmetohen pamjet live nga protesta, po ashtu për të mbajtur lart shpirtin e protestës, dëgjoi muzikë nga rryma të ndryshme.